filma që tregoi jetën e madhe të shqiptarëve për liri, ka qenë edhe lufta nacional shërimtare, e cila bëri të mundur që Shqipëria të rifitonte pavarësinë e vet të humbur nga pushtuesit italianë dhe gjermanë. Një nga këngët më të bukura që i kushtuan të rëmbe të kësaj lufte ishte kënga e Nine Pezës.